në ekonominë greke e në bugjetin e skemave të sigurime shoqërore në Greqi. Dhe natyrisht, është një çështje e drejtësisë sociale, që një vend i bashkimit evropian, siç Greqia, duhet ta garantojë edhe për punëtorët shqiptar, siç e ka garantuar për punëtorët serb, fjala bie. Unë mendoj që këta shqiptare meritojnë këtë përfitim dhe e meritojnë këtë marrëveshje me Greqin. Dhe besoj fort që ky do të jetë një përfitim legal, i ligjshëm edhe për shtetasin shqiptar Alfred Beleri. Edhe ai ka punuar në Greqi në punë të ndryshme. E po flas për punë të ligjshme, jo për ato që i ka bërë në errësirë në Greqi. Problemi i dytë është me Italinë. Dhe me tëna duhet një marrëveshje për sigurime shoqërore, por që është problemi ndryshëm nga i me Greqinë, sepse gjithçka me Italinë është negociuar dhe ka mbetur vetëm për firmë. Patjetër që nga kjo sallë do t'i lutesha shumë gjithë kolegëve në parlamentin dhe në senatin italian, po mbi të gjitha, zonjës Meloni, për të firmosur sa më shpejt, janë gati 300.000 shqiptarë që llogaritën të përfitojnë me njëherë nga një marrëveshje e sigurimeve shoqërore me Italinë. Natyrisht, patjetër që interesi ynë është skema jonë e pensioneve. Është një fakt i qëndësishëm që në vitin 2013 gjetëm një skemë pensionesh të falimentuar, e cila thuaj se mbaje në jetë nga buxheti i shtetit, nga transferdat e tij, jo nga kontribuesit. Por nga largësia e viteve, kjo nuk ka më rëndësi. Edhe pse përgjegjësit për degradimin e asaj skeme deri në prag falimentimi janë po prap këtu, faktorë të rëndësishëm politik në këtë sallë apo në institucione të tjera. Do doja ndaja disa tregues të shëndetit të skemës pensioneve, duke krahasuar patjetër me vitin 2015. Numëri i kontributëve në vitin 2015 ishte 668.000. Në fund vitit 2022 është 755.000. Pra numëri i kontributëve është rritur me 87.165 kontribues. E ku peshën kryesore e mban sektori privat, e brenda sektorit privat, personat juridik privat mbajnë peshën kryesore të rritjes së numrit kontribuesve në skenë. Të ardhurat në vitin 2015 ishin 60.1 miliard. Në fund të vitit 2022 janë 105.5 miliard. Në raport me GDP-n ishin 4.2% e saj dhe janë 5.1% e GDP-s, ose 44.9 miliard lek më tepër. Shpenzimet në vitin 2015 ishin 107.3 miliard, ndërkohë që në 2022 janë 163 miliard. Në raport me GDP-n, nga 7.4% janë në 7.9% e GDP-s. Skema e pensioneve, shpenzimet janë rritur me 55, me gati 20.7 miliard lek. Përfitimet mesatare nga 16.204 lek kanë arritur në 18.615 lek. Transferta në buxhet, në buxhetin e familjeve, nga 107.309 lek ka arritur në 163.037 lek, nga 5.4% e totalit në 9.2%. Deficiti i skemës nga 27 miliard lek ka rënë në 26 miliard lek, ose në raport me GDP-n nga 1.9% në 1.3%, dhe këtë vit do të ulet akoma dhe më shumë, poshtë 1.3% në raport me GDP-n. Pensione gjithsej nga 598.000